Përshëndetje shikues të emisionit No Felt. Jeni me mua Rona Markun dhe si çdo të shtunë do të informoheni për ngjarje dhe tema nga showbizi vendor dhe ndërkombëtar. Fillimisht i ndjekim lajmet më të reja të kësaj jave. Bashkëpunimi i papritur u njoftua se do të publikohet gjatë kësaj jave. Dhurata Dora dhe Hera i Strefi për herë të parë do të sjellin një projekt muzikor së bashku. Dy nga këngëtaret më të suksesshme në vendin tonë përmes një video zbuluan se janë duke punuar njëra me tjetrën. Hera i Strefi vetëm një herë ka sjell duet me një artiste, me Nora i Strefin, motrën e saj, kurse Dhurata bëhet artistja e dy që Hera po punon me të. Kjara Tito dhe Luiz Eli tashmë dije se do të bëhen prindër të një vajze. Kjara gjatë një intervise tregoi se nuk mund ta zbuloj emrin e plot që ka në plan për vajzën, por vetëm dallë se fillon me shkronjën L, e që ishte kërkesë Luizit. E pyetur se cilar gjoja që e povua në këtë shtazani të parë, Kjara tha se gjumi dhe se ka shtuar 25 kg, gjë që po i shkakton problem gjatë kohës e fjetjes. Ndryshe jo tha se Kjara Tito është për në Instagram, kurse për familjen Kjara Eli. Luizi dhe Kjara janë çifti cili u dashuruan në reality show dhe që nga atëherë janë të lidhur me njëri tjetrin. Ermal Fejzullau dhe MC Kresha kanë sjell bashkëpunimin e tyre të dytë me titullin Nostalgji. Këta dy artist shpesh janë të hapur rreth bashkëpunimeve me këngëtar të tjerë, të cilët shpesh shndrohen në hita. Nostalgji solli një kombinim të manhetshëm të zhanereve dhe stileve të tyre. MC Kresha dhe Lyrical Son në kuadër të albumit të tyre Muzik me Qalltis, para 3 muajve publikuan këngën në bashkëpunim me Ermal Fejzullaun. Olta Gigjari ka publikuar një foto në të cilën ka treguar se është në javën e 30-të shtazanis. Aktoria duke se po e shion këtë fazë mjaft shumë dhe vazhdon të mbetet aktive në rrjetet sociale duke mbajtur audiencën e saj të informuar rreth kësaj periudhe. Para pak javëve, Olta ishte ftuar në një intervistë ku tregoi se kush mund të jetë finalist sipas saj në Big Brother VIP. Meri Toni, Juli, Heidi dhe Romeo janë emra që aktoria përmendi. Përndryshe, Olta ka dhe një djalë i cili ishte arsyeja që ajo u largua me vetë dëshirë nga edicioni i kaluar i Big Brother, sepse siç tha ajo, donte të qëndronte afër tij. U bë ditur se tani ka dalë një dosje e re gjyqësore kundër Brad Pitt. Avokatët e Angelina Jolie pretendojnë se Pitt kishte abuzuar fizikisht atë para incidentit në vitin 2016 në aeroplan, incident që i çoi në divorc. Ndryshe, Jolie pretendon se shitja e pronës franceze është penguar nga Pitt në kuadër të betejës së tyre religjore të vazhdueshme për këtë pronë. Vlera e vrejshtit të tyre thuhet të jetë 162 milion dolar. Raportohet se një incident ndodhi në një aeroplan gjatë udhëtimit të tyre më 14 shtator 2016, ku Pitt akuzohet se ka sulmuar fizikisht një nga fëmijët e tyre. Dosja gjyqësore nga People dokumenton se ky incident ishte hera e parë që Pitt u përfshin abuzimin fizik ndaj fëmijëve, ndërsa Pitt ka mohuar të gjitha akuzat. Angelina Jolie dhe Brad Pitt u takuan për herë të parë ndërsa punonin në filmin e vitit 2005, Mr. and Mrs. Smith. Pitt ishte i martuar me yllin e Friends, Jennifer Aniston atë kohë, por paraqiti kërkesë për divorc në tetor 2005. Kjo bëri që Jolie të akuzoi për shkaktimin e divorcit. Ajo i hodhi poshtë akuzat përmes The New York Times, filloi të takoi me Pitt më njëherë pas divorcit të tij. Ata qëndruan së bashku për 12 vite. Këngëtarja Rihanna ka ndarë detaje për jetën e saj personale dhe romantike me reperin A$AP Rocky, duke rrëfyer rrugëtimin e tyre nga miqësi në dashuri. Në një intervistë, Rihanna ka rrëfyer se miqësia tyre filloi në vitin 2011, një lidhje që u thellua gjatë një performance në një eveniment të MTV-s, ku ata bashkëpunuan për herë të parë.
Rihanna zbuloi se ata kanë kaluar shumë kohë së bashku, duke ndarë të njëjtin vizion për modën dhe kreativitetin, faktor që i afruan edhe më shumë. Si pasaj, lidhja romantike nisi rreth vitit 2019, pasi të dy ishin bërë pjesë e jetës e njëri tjetrit, para se të vendosin të ndajnë një jetë së bashku. Rihanna pranoi se pandemia COVID-19 kishte një rol të padiskutueshëm në përshpejtimin e marrëdhënies së tyre. Izolimi dhe kohë të vështira i bën ata të kuptonin se ishin të gatshëm për hapa më të mëdhenj, duke përfshirë idenë për të krijuar një familje së bashku. Dyqja tashmë janë prindër të dy djemve dhe Rihanna theksoi se për të bërë fëmijë gjithçka ndodhi natyrshëm dhe është diçka për të cilën ata janë njerëzakonisht të lumtur. Mëtej, ajo shprehi dëshirën e saj për të zgjeruar familjen, me shpresën që një ditë të kenë edhe një vajzë, me gjithë se ajo sqaron se gjinia fëmijëve të ardhshëm nuk është ndonjë pengesë e madhe. Miqësia Romeo Veshaj dhe Meriton Mjekiqit këtë javë u shëndrua definitivisht në rivalitet. Që të dy reaguan me britma e fjalë të ashtë prandaj njëri tjetrit, sa mbase janë shumë afër për të shpalosur gjëra nga jeta atyre jashtë shtëpisë së Big Brother. Dyn nga banorët e Big Brother VIP Albania, Romeo Veshaj dhe Meriton Mjekiqi, para se të hynin në këtë format ishin miq mjaft të mirë. Madje, Meritoni para disa viteve ishte edhe i ftuar në misionin e vëllezërve Veshaj. Në fillim të Big Brother, që të dy i dole njëri tjetrit në krah, duke u kthyer së bashku kundër disa banorëve të tjerë. Por, të shmëdije se brenda shtëpis, ata kanë krijuar lidhje dashurie, që mbase kjo mund t'i ketë bërë edhe më të distansuar mes vete. Romeo dhe Meritoni, nga meq, shumë shpejt u bën kundërshtar mes vete, sa që gjatë kësa jave, ata u përfshi në debate mjaft ashpër a njëri me tjetrin. Romeo e akuzonte Meritonin për daljen e të dashurës së tij, Ilnisën. Betejat verbale brenda mureve të shtëpisë të Big Brother mund të duken si shpërthime të ashpërta në sy të publikut, por ata dukshëm po eksplorojnë kufit e tyre duke sfiduar aftësit përmes argumenteve. Situata u bë edhe më e ndërlikuar, pasi që Meritoni përmendi historinë e dashurisë së vëllait të tij, Donaldit, që krijoi në Big Brother para 2 viteve. Si pas Meritonit, Romeo po e kopion lojën e vëllaut. Donald Veshaj ka reaguar në një postim në Instastory, pasi shpesh po i përmendit Romeos familja, që si pas Donaldit nuk tregon trimëri. Donaldi u shpre, këta burat këtë quajnë lojë të fortë me përmendje të njerëzish nga jashtë dhe nga cmimet e vajzës që ke në krah. Kjo na qenë ka trimëria o trima, Romeo nuk të dija ka shtë duruar, edhe pak ka ngejrë shpirti. Elgi Doda reagoj gjithashtu duke shkruajtur fjallë edhe për banorin tjetër, Liamin, i cili u largua para një kohë nga formati për shkak se ishte në kërkim nga policia. E kush ka ngel me tregu burërin, njëri që u kap nga policia për mashtrim në mes të emisionit, tjetri që përndjek gratë, e që të dy i ngasmon tjetrit vajzën që ka në krah, vetëm për të nxjerrë nga vetja. Hajde burëri, hajde, ka thënë Elgiti. Por, gjatë kësa jave, Meritoni del të jetë më i kërkuar se sa Romeo, interese më të madhë për të, del të ketë në Dibër, Koks dhe Shkodër. Me që syt janë ka reality show, gjithë në gjare ose vendim nga një personaj i njohur, po merë vëmendjen e me një hershme të publiku dhe medjas. Së fund me njën nga këto në gjare që të rhoqi vëmendjen, ishte largimi Robert Berishës nga firma VIP. Në fakt, vëmendje pati për mënyrën se si u bë i ditur largimi ti nga ky format.
Vendimi i largimit të Robert Berishës nga reality show Ferma VIP nuk ishte vetëm një moment i papritur në dinamikën e lojës, por gjithashtu një rast që ndezi diskutime dhe spekulime të ndryshme mes publikut. Robert Berisha, një nga konkurentët më të përfolur të këtij edicioni të Ferma VIP, zgjodhi të tërhiqet nga gara, duke i dhënë fund pjesëmarrjes së tij në këtë format televiziv që kishte mbajtur audiencën në tension dhe pritje të vazhdueshme. Vendimi për largimin e tij erdhi pas një bisede me Albano Bogdan, ku Roberti shprehu vështirësitë e qëndrimit në fermë dhe mungesën e madhe që ndjente për të bijën Renin. E çuditshme në këtë histori është lidhja e ngjarjes me një njoftim të bërë nga këngëtarja Gjensira Myrtezaj për koncertin e saj të ardhshëm në Austri më 13 prill, ku ishte dhe Robert Berisha si pjesë e koncertit. Ky detaj u bë intrigues për publikun dhe u pasi planifikim nga Roberti dhe produksioni. Komentet dhe reagimet e publikut pas largimit të Berishës ishin të shumta dhe të ndryshme. Shumë spekuluan se nuk duket aq spontane sa duhet të duket një reality show. Pra, Roberti ishte dakorduar të qëndronte për një periudhë të caktuar kohore. Ky version u konfirmua edhe nga biseda disa pjesëmarrësve të tjerë në ferm, të cilët thuhet se kanë dëgjuar për një marrëveshje të tillë. Kontratat e pjesëmarrësve në reality show zakonisht janë sekrete dhe nuk janë të njëjta për të gjithë. Kjo bën që rreth tyre të spekulohet shumë. Si do qoftë, Roberti kthehet rutinës së tij, kurse yje të tjerë mbeten në rutinën e firmës. Shfaqja e Ana Kamuras në ceremoninë e hapjes së lojrave olimpike në Paris u bë temë shumë e diskutuar edhe politike në Francë. Tashmë për këtë paraqitje, ajo ka përkraje edhe nga vetë presidenti francez Emmanuel Macron. Për çfarë bëhet fjalë, e kuptojmë për mes materialit në vazhdim. Emmanuel Macron ka thënë se super ylli francez Ayana Kamura do të ishte në vendin e saj të merituar, duke performuar në një ceremoni hapëse për lojrat olimpike këtë verë, pasi sugjerime se ajo mund të këndonte një këngë të Edith Piaf, shkaktuan reagime me tone raciste kundër këngëtarës. Kur mediat franceze raportuan për herë të parë se Macron ishte në përkrajet e performancës së Nakamuras në lojrat olimpike, shumë politikanë, përfshirë Marine Le Pen e Gérard Larcher dhe politikanë të tjerë me bindjen më të ashpër ta kritikuan këngëtarën dhe muzikën e saj. Ministra e Kulturës së Francës, Rachida Dati, doli kundër racizmit të pastër. Prokurori i Parisit hapi më pas një hetim muajin e kaluar për abuzim racist të dyshuar ndaj këngëtarës. Këngët e Ayana Kamura janë dëgjuar mbi 7 miliard herë dhe duke shitur biletat për 3 koncertet e saj në Paris brenda 15 minutave. Ayana Kamura është një këngëtare e muzikës afrobeat dhe pop në Francë, e cila ka fituar disa çmime të rëndësishme në muzikë. Macron tha se nuk mund të jepte detaje për ceremoninë e lojrave olimpike, e cila mbetet një sekret i ruajtur nga afër dhe vendimi i takon drejtorit artistik të ceremonisë. Lojrat olimpike verore në Paris 2024 janë ngjarja më e madhe sportive këtij viti, kurse ceremonia e hapjes së lojrave olimpike zakonisht transmetohet në tërë botën dhe shikohet nga qindra miliona njerëz. Njëkohësisht ceremonitë e hapjes së lojrave olimpike verore janë edhe pjesë shumë e rëndësishme e lojrave dhe zakonisht në program të këtyre ceremonive përfshihen artistë dhe program me të cilët krenohet shteti që organizon lojrat. Ka pasur raste kur yjet e mëdhenj janë ngritur në famë, jo për shkak të një plani të qartë në karrierë, por për shkaqe të rastësishme. Përmes materialit në VM e kuptojmë se kush janë disa prej personaliteteve më të njohura të botës së muzikës, kinematografisë, që janë bërë pjesë e Hollywoodit të rastësisht.
Marilyn Monroe, ikona e Hollywoodit, u zbulua kur një fotograf rastësisht bëri disa foto të saj ndërsa ajo punonte në një fabrik. Këto imazhe u shfaqe në një revist mode, që më pas shënoi fillimin e karrierës së saj. Justin Bieber u zbulua në YouTube pasi kishte publikuar video ku ai këndonte. Një producent muzike zbuloi videot e tij dhe e vërejti potencialin e tij dhe që nga atëherë u bë një nga këngëtarët më të famshëm. Jennifer Lawrence. Para shpërthimit të saj në Hollywood, ajo u zbulua nga një vëzhgues talentesh në rrugë, ndërsa ishte me familjen e saj në pushime në New York. Ky takim rastësor çoi atë në rrugën drejt famës dhe e bëri me një karrierë si aktore të suksesshme. Ellen DeGeneres, para se të bëjë njëra nga moderatorët më të njohura të talk show, Ellen punoi në vende të ndryshme pune. Suksesi i saj erdhi kur u zbulua nga një vëzhgues talentesh për shkak të humorit të saj në një restorant. Johnny Depp kishte në fakt qëllimin të bëjë një muzikant i suksesshëm. Megjithatë, jeta e tij mori një kthesë tjetër kur përmes një takimi rastësisht me Nicolas Cage mori mundësinë të aktronte. Natalie Portman, aktoria shpërblyer me shumë çmime, u zbulua kur ishte me familjen e saj dhe po qëndronte në një restorant pizza në moshën 11 vjeçare. Një person që vëzhgonte talentet, ju afrua dhe ju ofroi një rol në një film, që ka shënoi fillimin e karrierës së saj të jashtëzakonshme. Rëfimet të famshmëve shpesh i dëgjojmë përmes intervistave apo deklaratave të shkurtra që ata bëjnë, por është një numër i madh i yjeve që jetën e tyre vendosën ta kthejnë në libër. Materiali në vazhdim ju zbulon me 10 nga librat më të mirë të famshmëve. Ka disa aktorë, muzikantë dhe personalitete televizive që kanë botuar libra, duke ndarë një pjesë të kujtimeve të jetës së tyre dhe shumë admirues mund të marrë një vështrim tjetër nga prapaskenat e jetës së tyre. Disa mund t'ju bëjnë të qeshni, disa mund t'ju bëjnë të qani dhe të mësoni diçka që nuk e dinit për yllin tuaj të preferuar. Njën nga librat më të sukseshëm është Becoming nga Michelle Obama, e cila është një nga personalitetet më të dashura publike, ndryshe e njohur dhe si ish zonja e pare e Amerikës. Libri Michelle Obama ka shitur pothuajse 10 milion kopje. Si zonja e pare Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e para afrikano-amerikane që shërbeu në këtë rol, fut lexuesit në botën e saj duke kronizuar përvojat e saj që kanë frumësuar atë që nga fëmiria saj. Ajo përshkruan triumfet dhe zhgënjimet publike dhe private, duke treguar historinë e saj të plot, si që ka jetuar jetën me fjalet e saj dhe me kushtet e saj. Në librin Spare nga princi Harry, flitet për kohën para se të humbiste nënën. Princi 12 vjeçar Harry njihej ish kujdesur, zëvendësues i fatlum trashëgimtarit më serioz. Dhimbja ndryshoi gjithçka për të. Ai luftoi në shkollë, luftoi me zemrimin, vetmin dhe për shkak se fajsoi shtypin për vdekjen e nënës, luftoi dhe pranonte faktin se jeta e tij ndodhej në qendër të vëmendjes. Në moshën 21 vjeçare ju bashkua ushtrisë britanike, disiplina i dha strukturë dhe dy turne luftarak që e bën hero në atë. Por shpejt u ndjej më i humbur se kur, duke vuajtur nga stresi post-traumatik. Më pas, flet për njohjen me Megan dhe se si ata ranë prej shtypit duke u nënshtruar valeve të abuzimit, rasizmit dhe gënjeshtrave. Libri The Woman in Me shpjegon vështirësitë e jetës së Britney Spears duke shpalosur të vërtetën për herë të parë në jetën e saj.
Britney, mes tjerash, tregon se kishte abortuar një fëmijë gjatë kohës që ishte në një lidhje me Justin Timberlake dhe se ajo donte ta mbante fëmijën dhe pranoi të nënshtrojnë aborti vetëm me insistimin e Timberlake. Libri Matthew Perry me kujtime Friends, Lovers and the Big Terrible Thing. Në më shumë se 250 faqe që shkroi, aktori detajon betejën e tij personale me varësitë, duke zbuluar se ai shpenzoi miliona dollar në rrugtimin e tij drejt të qenurit esëll. Worthy është historia Jada Pinkett Smith, që nga vitet e hershme deri te fama. Kujtimet e saj janë sa edukative dhe frymëzuese, aq edhe informuese në një mënyrë që vetëm ajo mund ta bëjë. Unfinished nga Priyanka Chopra Jonas tregon histori rreth edukimit të saj në Indi, shpërnguljes së familjes së saj në Shtetet e Bashkuara, karrierës së saj në konkurset e bukurisë dhe aktrimit dhe romancën me Nick Jonas. Libri prej 336 faqe shi Paris Hilton hedh një vështrim të thellë në sfidat e rënda që ka përjetuar në jetën e dekadave. Duke zbuluar fëmijërinë e saj, përvojën me abuzimin verbal dhe fizik, ajo bën që lezuesit ta kuptojnë forcën që u dash për t'i bërë ballë viteve të presionit të jashtëzakonshëm publik. Libri Emily Ratajkowski, titulluar My Body, përbëhet nga esej që kujton momentet e jetës së saj ndërsa eksploron komoditetin e trupave të grave dhe seksualitetin e tyre. Në vitin 2013, ajo ka qenë pjesë e videoklipit të këngës Blurred Lines, ku në libër ajo tregon me detaje se si këngëtari Robin Thicke ka prekur gjoksin pa pëlqimin e saj. Tutje libri të regon për fiksimin e familjes me pamjen e saj dhe mënyrën se si të rriturit e seksualizuan që në një mosh të re dhe që në atë mosh, Ratajkowski kuptoj që pamja saj e bëndit të daloj, veç në rrisht në sytë e prindrëve të saj. Pamela Anderson ishte jashtëzakonisht e suksesshme si modele Playboy, ajo ende mbajnë rekordin për më së shumti kopertina ndo njëherë. Karriera e saj është kaq e gjerë dhe, si që shpjegon ajo në libër, imazhi që njerëzit kanë për të nuk ishte kur pikrisht ajo. Në librin e Amy Schumer, The Girl with the Lower Back Tattoo, flitet për histori të takimeve dhe të gjitha gjërave të çuditshme që ajo i përjetoi. Aktoria nuk ka frikë të flasë sinqerisht për pjesët e vështira të jetës së saj, duke përfshirë abuzimin, sulmin seksual dhe sëmundjen e babait të saj. Në botën e Hollywoodit, ku çdo aspekt i jetës së të famshmëve është në vëzhgim të vazhdueshëm, nuk është befasuese që ata zgjedhin të marrin pjesë në terapi çiftesh së bashku. Ky vendim, i cili dikur mund të ishte parë si tabu, tani është bërë më i pranueshëm dhe madje shihet si një hap i rëndësishëm drejt forcimit të marrëdhënieve për ta. Presioni i vazhdueshëm ndaj të famshmëve të Hollywoodit, oraret e stërngarkuara dhe jetesa nën kamera mund të shtojë tensionet në çdo lidhje të tyre. Por viteve të fundit, disa nga ata janë shprehur mirënjohës ndaj terapisë në çift pasi që u ka ofruar një hapësirë private dhe të sigurt ku mund të punojnë në çështjet e tyre, duke kërkuar të gjejnë një ekuilibër mes jetës personale dhe asaj profesionale. Fansat u befasuan kur Cameron Diaz, 51 vjeç dhe Benji Madden, 45 vjeç, njoftuan lindjen e djalit të tyre në një postim të përbashkët në Instagram në fund të marsit. Pri 5 vitesh, aktoria dhe muzikanti janë prindër të një vajze, e cila lindi mendimin e një nëne surrogate.
si pas disa burimeve për revisën OK, Benji dhe Cameron po vizitojnë një terapist qiftesh. Por fakti që ata të dy kërkojnë ndihmën e një eksperti nuk duhet parë si një shenjë keqe. Fal terapis, prindrit e dy fëmijëve kanë gjetur një mënyrë të shëndetshme për t'i trajtuar problemet martësore. Cameron u larguan nga Hollywoodi për të fokusuar në shëndetin e saj mendor dhe ajo ka besuar shumë në terapi për vite me radhë, tha burimi për revistën. Tradhtia Jay-Z disa vite më parë tronditi fansat e Beyoncé-s. Të dy artistët përdorën përvojën e hidhur për të qenë më kreativ në muzikën e tyre më njëherë pas kësaj, kështu të paktën thanë ata. Madje në një intervistë Jay-Z tregoi se terapia në çift bëri që ata të kalojnë krizën edhe pse mori kohë. Tutje, ai deklaroi se është krenar për baban dhe bashkëshortin që është sot, fal gjithë punës që ka bërë, duke ndjekur seancat në çift. Page 6 bëri të ditur se Machine Gun Kelly dhe Megan Fox flasin me një terapeut çiftesh çdo ditë për mes Zoom. Duke shtuar se Megan mendon se duhet t'i japin terapisë përparësi dhe vëmendje të madhe para se të marrin ndonjë vendim të përhershëm. Megan Fox pati treguar gjithashtu se ajo dhe Kelly kishin provuar çdo formë terapie që ekziston. Will dhe Jada Pinkett Smith, dhe pse jetojnë ndaras që nga viti 2016, relacioni i tyre vazhdon të jetë shembull në botën e Hollywoodit. Është interesant kur vizitojmë psikologun së bashku me bashkëshortën dhe uleni për balë saj dhe ju thot të gjithë të vërtetën tuaj dhe të gjithë të vërtetën e saj. Seanca e përbashkët bëri që ata dy edhe sot të gëzojnë respekt dhe dashuri për njëri tjetrin. Shikues të dashur, faleminderit që ishit pjesë e emisionit No Filter. Ishit me mua Rona Markun dhe po ua kujtoj që përveç faqes zyrtare në Facebook ATV Live, ju mund të na bëni follow edhe në Instagram No Filter _ATV. Mirupafshim.